Zonja dhe zotri, përshëndetje, jemi në Sport Magazin dhe vazhdojmë të kemi intervista në një tjetër mënyrë, në një mënyrë significative, këtë radhë me Skype, me Ditmar Bicajn, futbolisti i Bylisit, një ndër lojtarët me eksperiencë në kategorinë superiore, lojtari i ekipeve kombëtare. Ditmar, përshëndetje. Përshëndetje. Si është për ju karantina? Po faktikisht, ne sportistët pak a shumë jemi mësuar me grumbullime, do thoja, pak a shumë jemi mësuar edhe me regjim kazern, po t'i themi këshu më thonë populloshe, por që me këte dhe karantine si ishë mësuar në një herë, sepse ishë një eksperiencë e re, do thoja, jo përdem për sportistët, por për gjithë globin, për gjithë njerëzit që jetojnë në këte botë. Me gjithate, nuk mund flasim për gjëra luksin të momente, është që është më rëndësishme, du të flasim për shëndetit dhe tani më thonë, me këzon shumë fakti që unë personalisht, po dhe njëzit që më rëthojnë, njemi mi më shëndet. Kjo është rëndësishme që familia ju është mirë me shëndet, naturisht dhe trajneri Vasil Bici, që duhet bëj kujdes në daljet e ti. Pa tjetër. Si kalon, si është dita tashmë? Ju gjithmonë keni qenë grumbulluar, udhëtime, ekipet kombëtare, ndeshjet në Europë. Tashmë jeni me familjen më shumë orë. Po, çdo e keqe ka dhe një të mirë, do thoja, sepse sidomos ne sportistët paga shumë që ndrymme dhe më shumë larg familjeve. Edhe kjo koha, sidomos kjo një mujorsh, me thonë që jemi në karantina, ka shërbyrë që të rrimë pranë familjes, pranë bashkëshortës, pranë djalit tim. Kështu që e thashmë më parë, çdo e keqe ka një të mirë, por rri 24 orë, 24 me familjen, normalisht që është gjëja më e shtrenjtë për çdo njeri, me thonë, familja, por që me sy e me vesh çdo ditë nga media, me sy e me vesh rrim nga ekrani, nga radio, duke parë ndolli që ndodhin në Shqipëri, po ashtu në Itali dhe Spanjë, do thoja dhe dy vende më të prekura që janë nga COVID-19. Kështu që shpresoj dhe lutem shumë që ky virus, kjo pandemi të kalojë sa më shpejt. Fakti është e tmerrshme kur shikon se çfarë bëhet në New York, çfarë bëhet në Londër, çfarë bëhet në Spanjë dhe Itali. Shumë e tmerrshme kur shikon që gjynjëzohet një shtetë si Italia, më thonë, gjynjëzohet po ashtu Spanja, një mbretëri, më thonë, që dihet se kush është mbretëria e Spanjës, por dhe se fundmi edhe New Yorku. Absolutisht. New Yorku i madh, ku shikojmë rrugët bosh, është diçka, më thonë, një shprehje, do thoja, që e dëgjova para ditë ditës tek një burr me moshë, do thoja, heshtje varri, tha. Edhe me vërtet që është një heshtje varri. Me gjatë jeta vazhdon, njerëzit duan të hanë, duan të jetojnë, duan të gjojnë, duan të këndojnë. Tashmë që janë dhe karantinë, edhe ata që s'kanë lidhje me sportin, bëjnë më shumë ushtrime, është e çuditshme. Po, du të përshtatesh, njeriu është qenia, më thonë, që i përshtatet çdo lloj situate, pavarësisht se mund të kemi ndonjë ngërç në kokë, por që në fund funit du të përshtatesh. Jemi në një situatë të tillë, po. Shqyu që nuk jemi në një kaos, sepse do ishte kaosi është më e keqja, por që jemi në një situatë të tillë, lufta jon, siç na tha edhe kryeministri, luftën ne do ta bëjmë nga shtëpia, po e bëjmë nëpërmjet televizorit, po e bëjmë edhe nëpërmjet teknologjisë së iPhone-ve, Samsung-ve me radhë. Okej, okay, dakor. Që është një Po. Ditmar, vetë bën shërbime, çfarë gjën? Je në apartament, përdor balkonin, je bashkangjitur këtyre gjonglimeve, ku di unë, me letër higjienike që bën gjithë lojtarët e mëdhej. Po, këto nominimet nuk i shmangemi dot, sepse nga që jemi pjesa e futbollit, nuk i shmangemi dot nominimeve. Por që kemi një program në orën 18:00 gjithmonë, falë edhe shoku tim, por tashme trajner Roland Peqinit, që gjithë futbollistët pak a shumë Superligës në orën 6 nëpërmjet profesor Rolandit bëjmë një lidhje nëpërmjet Instagramit dhe punojmë në kushte shtëpie. Sa pa gjë, them se jemi mirë.
Po dhe interesante është, sepse është diçka moderne që po përdorin dhe ekipet tjera, se çfarë duhet të bësh, duke parë në kamera të tjera të mbas e motivosh, është diçka që vjen si risi apo jo? Po, risi sepse e thash, është përshtatje. Është përshtatje sepse nuk kishim punuar ndonjëherë në të tilla kushte. Më përpara kur shikonim ndonjë emision para Robin, që shikonim televizor, ishim ne sportistat që thonim që para gjikonim çfarë lloj stërvitje është kjo, po jap që erdhi një ditë që pa bëjmë edhe një atë lloj stërvitje. Megjithatë, ti shquhesh mjeshtri mesazheve dhe batutave tek ekipi Bylinësit, por edhe më gjerë në kategorinë superiore se je ndër veteranët e kësaj kategorie. Sa sot bota e ndryrimeve të ideve me bashkëlojtarët e tjerë? Po, qa thotë? Po, kemi shumë batuta, kemi pas shumë batuta, sidomos edhe jo vetëm me lojtarët e Bylinësit, po ashtu me lojtarët e Tiranës, me lojtarët e Kuksit, sepse jetoj në një zonë tu në Tiranë të komuna Parisi që dihet që është shumë e mbipopulluar, dhe pak a shumë tot Tiranës, po ashtu edhe tot Kuksit, pavarësi se nuk e pranojnë këshu, po thojnë mami që të mbyllë kampionati, këshu që do ishë në arko që të mbyllë kampionati, por që është një gjoj që nuk e vendosim ne, e vendos federata, por që kur jenë vend parë, ke shumë dëshirë që të mbyllë kampionati. E kuptoj, me gjatë edhe për Bylinësin, për Bylinësin ishte mirë që në këtë kohë ditë marë, nuk ka qenë start pozitiv 2020-a, dhe në base kjo shkëputje do i bëj mirë ekipit. Po, atë ka mënduar edhe unë, sepse në mori paka shumë, në mori për poshë këtë 2020-a dhe nuk për gjithë një të fitoren. Me gjithë të kjo ndalesa, të një du të ndezim edhe njëherë motorë. Por që në vitin 2020, nuk në mori atë të pesin që donim, së në mori do të, në ngellim të marë që i kadër, edhe nuk kemi bërë do të një fitore, pavarësi se kemi zhvilluar shumë lërat mira, kemi marë pik, do thoja, me kibet, si kuk, jemi kualifikuar në kupë nda një rivali shumë forësi që është Laçi, edhe do thoja që dhe tani jemi brënda objektiveve, por kjo fillimi kampionatit dhe kërkon një sforco, si nga anë fizike, po ashtu edhe nga anë psikologike, sepse futbolistat janë mësuar që për jullën e qeshorit paka shumë tjenë pushim. Kështu që në qëse fillon kampionatit, do jetë shumë e vështirë për shkak edhe temperaturave të larta, por që du të baru sezoni. Okej, me jetë sezoni, po luet në Bielorusi, një shqiptar luan atje, pikrisht Elis Bakaj, i cili është akoma në aktivitet. Po, kam pas kontakt e para dy ditesh me Elisin, kam folur për shkak të një dëmtimi që ka pasur në pjesën e gjurit. Ka bërë një rezonancë Elisi dhe i duhet që ndroj për afro 2 muaj të pushim. Kështu që, i thashtë edhe unë me batu dhe Elisit, edhe ti tani du të kthesh Shqipëri të karantinosh, se nuk është për ty kampionatin këtë momente. Është i vetëmi shtetë në botë, me sa dion në basë Zimbabves, që luajnë futbolin, por si duket autoritetet atje, më thonë, e kanë gjithë gjenë në kontrol, dhe edhe Elisi tha që jemi detyruar të zhvillojmë në zëndeshe. Presidenti Lukashenko ka thënë, traktorët në fushë bëjnë mirë për COVID-19 dhe tifozët duhet tjerë në për stadiume. Luajt futbol atje, me gjithë shpresojmë që të luajt tu. Kur mund të luajt futbol, si me ndonë? Po, sulë që du t'jemi pak realistë. Në këto momente, pushime ka që të gjata, një futbolist profesionist nuk i ka. Nuk i ka, sepse trisht një muaj në shpi, pavarësi se ne stërvitimi, gjithmonë stërvitin në kusht të shpi e pra. Forma që mund të kishim 90%, 85%, ku jenë aktivitet, sepse 100% që nuk arritë asë njëherë. Po pra, Bayern Munich, filloj shërvitjen, me distansat larkëta, duke mos u afruar me njëri tjetërin, dhe me kushte të marra mirë nga stafi mjekësor, duhet bërë dhe diska këtu, tek ne? Mos arrojmë që
po filluan përgatitjet për pjesën e mbetjes së sezonit, minimalisht them se duhet 3 javë që çdo ekip kapi formën e tij. Sepse nuk mund fillojmë direkt kampionatin sepse është e pamundur. Është e pamundur sepse shumë ekipe do shikonim një futboll si luanin artistët me politikanët. Ja, mos më thuaj. Sigurisht që po, sepse pavarësisht moshës tre, jemi të predispozuar, në qose futemi direkt në aktivitet, jemi të predispozuar të dëmtimet, sepse mushët nuk janë servitit, në mushët nuk kanë oksigen e dur, kështu që kur nuk servitesh si që duhet, edhe kondicionin fizik, më thonë, të bie shumë shpet. Kur të bie shumë shpet kondicionin fizik, edhe furnizimi me gjak, pasaj ti e di shumë mirë që, por nuk e furnizu truri me gjak, edhe këmbët nuk punojnë. Me ja të duhet forma sportive që të kapur. Atëre që ka gati ekipi gazetarëve të bëka indeshje me ju, se si keni në formë këtë moment. Pa tjetër, në qose duhet një mbrojtës, jam i gaqëm. Do që kësi blerë, jetë vike me ne. Mirë, me gjatë, unë doja edhe të shkonim drejt fundit tashmë, për të mbyllur këtë intervjist me Ditmar Bizen, dhe një mesaj të fundit, Ditmar, për lojtarët e futbolit, naturisht dhe për shqiptarët në tërsi. Po, një mesaj, po bëjmë atë mesajin që është bërë tashme në gjithë Shqiprin, po ashtu edhe në gjithë botën. Ju lutëm që ndrojmë gjithë në përshpia, respektojmë distancën, momentet kur dalim për të bënjë do një pazar, përdojmë maskat, lajmë sa më shpesh duart, edhe shpresojmë që të fitojmë të betejë. Është e rëndësishme që ta fitojmë gjithë bashkërisht Ditmar Bizet. Falenderoj për këtë intervistë që ishte për Sport Magazin. Faleminderit.